Shpërthimi i ndodhur pas një rrjedhjeje gazi në një ambient ngjitur me godinën e qerdhes numër 14 në Tiranë nuk ka qenë rastësor. Gazi është ndezur në mënyrë të qëllimshme. Në këtë përfundim kanë dalë ekspertët e Drejtorisë së Përgjithshme të Mbrojtjes nga Zjarri pas përfundimit të aktit ekspertizës për rastin. Sipas ekspertëve të DPMZ-s, në vendin e ngjarjes është konstatuar se rregullatori i një bombole gazi që ndodhej në magazinën e qerdhes dhe tubi i gazit ishin shkëputur nga bombola. Por rrjedhoi ambienti që ndahej vetëm me një mur nga kuzhina e qerdhes është mbi ngopur me gaz, ndërsa ndezja e gazit është shkaktuar pas kontaktit me flakën e krijuar nga djegja e disa kurtive kartoni të gjetura poshtë dritares. Në vend ngjarje ekspertët kanë vënë re se xhami i dritares së magazinës ku ndodhej bombula ishte thyer dhe se poshtë saj ishte vendosur një shkallë druri. Provat dhe faktet e mbledhura nga ekspertët e Drejtorisë së MZSH-s çojnë në përfundimin se zjarri në qerdhen numër 14 ka qenë i qëllimshëm dhe i shkaktuar nga faktorë të jashtëm, thuhej në akt ekspertizë. Akti është përcjell prokurorisë së Tiranës, e cila po vijon hetimet për identifikimin e personave përgjegjës për shpërthimin në qerdhe. Shpërthimi në fjalë ndodhi në orën 4:57 të 16 gushtit, kohë kur në institucion nuk ishte njerëz. Fatmirësisht, ai dëmtoi vetëm magazinën pa cunuar godinën e qerdhes.